Vllaznia mund vet veten, kështu mund të thuhet tekstualisht ajo që kuqeblut e koshit Shkodran paraqitet në fushën e lojës përballë të UTS Durrësit. Ballafaqimi i mbrëmjes së mërkurë në pallatin e sportit Qazim Ndërvishi të Shkodrës krahas vllaznisë vendase dhe të UTS Mysafire vinte përballë edhe dy trajnerë Shkodran, Vedar Gjeçajin e kuqebluve dhe Xhelal Kalajën, ish basketbollist i vllaznisë dhe ish arbitër i basketbollit, i cili pas një përvoje disa vjeçare në shtetin Fshinj të Italisë është vënë në krye të ekipit Dursak. Me një lojë më të mirë se kundërshtari, Vllaznia arrin të kryesojë edhe deri në 20 pikë diferencë, por më pas çuditërisht vendasit nisin të lëshojnë terren, ndërkohë që në kraun tjetër të UTA ka një përmirësim të ndjeshëm të lojës së tyre. Me një Miranović në lojë, padyshim lojtari më i mirë për të dyja skuadrat, i cili shënon nga çdo pozicion, të UTA arrin të barazojë rezultatin. Për hir të së vërtetës, koha e rregullt që fikson shifrat 70-70 mbyllet me një pretendim të trajnerit Gjeçaj, kur ndërsa në lojë ishin edhe 5 sekonda në dispozicion, ai kërkon pushim. Por që në konfuzion e sipër që kishte përfshirë dramaticitetin e fundit të takimit, gjyqtarët e tavolinës nuk e vënë re. Shtesa prej 5 minutësh kontrollohet tërësisht nga Teuta, duke dalë fituese me rezultatin e përgjithshëm 76-84. Sa të ishte shumë e vështirë për ne, më thon drejtë. Të gjithat e djemë demonstruun që kanë karakter dhe kjo më jepte një satisfakcion shumë të madh. Doli jashtë në pjesën 2 karakteri këtu në djemëve të cilët demonstruun edhe jersi me Partizanin, që këna kënë 7 minuta 23 pikë mrapa dhe këna hymë, në këna fitu me 2 pikë. Kampionati është i fështirë. Me gjithat e ne do bëjnë pa mundërën për me marë maksimumin nga këta lojtarë. Mendoj se nuk e menaxhu me mirë situatën kur ishim në avantaj edhe lujt me të mos e pa tabelen e pikëve, po shpesherë duhet me lujtë ato llogaritë dhe më thanë që ato pikë që ti ke kalu për para nuk kanë ardhë vetë jot, po ke shpenzu energji për me mrejt dhe aty edhe kështu duhet për me rrujt energji për vazhdimin e lojës. Nuk u tregu me të zotë në menaxhimin e situatës. Nuk e prit me se po shkanë me shtesë edhe sikur se kishim planifiku dhe më thanë për vazhdimin e lojës në atë lojë formës. Humbja në fjalë tregon se ashtu si në ekipet e tjerë të lojrave me dorë të klubit Vllaznia, edhe tek basketbolli për meshkuj gjyrat nuk po ecin në rrugën e duhur, ku nga një skuadër kampione rrezikon të mos përfshihet në 4 ekipet e para të fazës së play-offit.